10 flower, 10 flower, po kthehem kështu tash. Ua, se u lolla. 10 flower. O Dorsak, po jam lojë te ky profili tjetër, o Dorsak. Këtu jam të majt vetëm, kështu, kurse këte jam lojë. Thank you. Hi Tam, thank you. Prit një herë dyshin. Tu e lasht hapur për me shtu follower, kështu që zotit më ardhën shumë njerëz këtu, më kanë ndjek gjithë ato. 871 vetë më kanë ndjek të 2 orë. Vetëm live. Double, double, double për due. Hajde, kena herë dyshin. Kena herë dyshin. Kena herë dyshin. Bravo, Dursak. Ti shtoftë zoti. Aty ta kena lon punën ty moj Hecakaj. Ty aty na mujna neve ne na japin gifte këtu. Kurse ti punon në puff, masi pe di ça është pufi. Unë s'e di ça pufi, unë jetoj në Itali, këtu s'ka pufa. Unë di ça puff, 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 puff. Puff, e thëna i thishmi do puff, do purra që deshin për livalle. Pasha zotin, këta gjermanisht puff, ose qa qa janë ato puff, puff. E kum ditën. Ato e di, kjo e din se kjo që të punon. Hello. Ciao, Oscar. How are you? Ajo, bova ki vetë punon puff. O, zot që s'po. Ma bëni followin o njerëz, hajdeni, të gjithë më ndiqni. Dai, voglio regali, ragazzi. Hajde na hidhni dhurata tash, dyja anët. Gjuni një dhuratë, hajde një sa pak ditë se Ela shkon e operohet, edhe s'keni për të më pa për një 4-5 ditë kështu, kaq seksi, kaq zbukur, keni për të më pa ndoshta një 5 minutë kështu në spital. Na gjuni të ditë që jam i to me veshur bukur e. Hajde se marrë vedin shpejt. Ma bëni follow o njerëz. Kurorën e kristalit, kush më na nis? Oj, ua, zoti ma. Po jam Faleminderit, kurvatë. Majo. Po i kam kurvar që serdh një lojë ma morë. Ata po menojnë që ja kom fut blok. Kush i Ta po ju del moj bërner, se s'ki hall pa ju dal. A, Jo, s'pa, s'ka nardhë, pasha zotin s'ka nardhë o Ela. As një këtë tjerë janë. Këta kur s'm kanë gjujt gifte këtë akont i madh. As një hiq. Këta këtë tjerë janë. Hajde inshallah janë të hajde. Faleminderit shumë gjithëve. Këta me pikatore janë, nuk janë sikur ata që E di. Pa dhe këtu të unë që me pikatore kanë gjujt, përveç që kjo vajza më ka gjujt dhuratën më të madhe. Gjirafën. Ja, këta janë me pikatore. Do këto tanë me pikatore. Po barja mua më mirë pak se hiq, qa kena me ba? Jo. Prej sa fitove 20.53 dollar këtej, e plus 12.79 këtej, kam fitu të 2 orë 26 minuta, 33 dollar thuja. 33 dollar i fitojnë prej sekund tjerat. Y, sa ju gjujnë, kur të plasin luanët, kur të plasin. Don Remo, faleminderit për dhuratën e parë për mu.